E nderuar të njerë mirë mbrëma, kam knajqit veçan sot prononcohem të flasë për ty, për kujtimet tona e për vlerën tënde. E, jeta na iku, me të vërtet, po këngë tona do jetojnë. Zeriot sidomos do jetoj. Do jetoj sepse, si që thot një specialist i madh, i njohur, botëror, zeri është dhuratë e Zotit. Dhe Zotin e kishe mik. Të fale një vokal që e kishe zilit çdo këngëtar i Shqipërisë. Unë dua të të kujtoj gjithë ato këngë që kemi dubluar bashkë në festivalin e 9, festivalin e 10. Kurse pasaj erdhi festivali 11, nuk dubloheshin më këngët. E që shpërtheve me atë këngë të bukur që i kam bjetuar e shumë kohës, dhe që përmendimin tem është nga këngët më të bukura të muzikës letë shqiptare, erdhë pranvera. Sikur e parashikove që do të vinte pranvera. Edhe erdhi me të vërtet. Erdhi për neve, erdhi për fëmijët tanë, erdhi për ty, për fëmijët e tu, për të gjithë këtë popull që kishte vojtore i shumë. Tonin të përgëzoj që ke shëndet dhe që vazhdon dhe i përgjigjesh këtyre ftesave aq njerëzore në për stacionet tona televizive. Mos u largo kur nga muzika, vazhdoje këngën, këngat më banë gjallë. Mos haro si thot një filozofi i njohur gjerman, vetëm kënga, vetëm muzika është flori i kulluar, ashtu si që edhe ti, flori i kulluar. Të përshëndezi dashur e të uroj shëndet, shëndet, shëndet dhe vetëm shëndet. Miru pafshëm.